Nga ana tjetër, ky është një port që e çon bashkëpunimin e nisur me një mjenjë vëshirësi rajonal në një nivel krejt tjetër. Dhe për këtë arsye, ne kemi nisur këtë proces paralelisht rrath parë me Kosovën dhe ashtu si kundër nga një anë kemi filluar punën për hekurudhën, nga anë tjetër kemi mbështetur si Qeveria Republikës Shqipërisë financiarisht studimin e fizibilitetit për portin e thatë të Prishtinës. Por, paralelisht me këtë, kemi punuar për të bindur Bashkimin Evropian, që ta përfshijë më në fund korridorin e 8, i cili për arsye që nuk është vendi këtu të shtjellojmë, është bllokuar për dekada të tëra në marrjen e statusit pjesë e infrastrukturës evropiane, në mënyrë që të ecim paralelisht edhe me portin e thatë të Strugës. Dhe lajmi shumë i rëndësishëm i samitit ishte ndër lajmet tjera se koridori 8 tani më është zyrtarisht i përfshirë në rrjetin e infrastrukturës së qarkullimit rrugor, hekurudhor të Bashkimit Evropian, që do të thotë që ne mund të kemi akses edhe në mbështetjen evropiane për ndërtimin e kësaj vepre kaq shumë të rëndësishme.